Și doli e dreta e djali tim që s'kesh asim fakt asim arsye. Kjo të fjor përse bënd t'i zagjera pa drejtësi. Kjo është, pa na ju falinderi shumë dhe në shumë shumë respekte të të gjitha. Qa të mund të dimë? Doli e vërdete. I ka marrë më kjap kod që unë adja kjo është. I vraf zot, i vraf të. Qa të temë atjetër unë anë? Po prapa nuk kishe s'kishin asim parësye. Nuk i qa të temë dani.